Si të parandalojmë kancerin. Kanceri është një smundje që la viteve të fundit ka marrë primatin në krahasim me smundjet kardiovaskulare. Është smundje që shkakton vdekshmëri të lartë. Duhet të formohet Komiteti Nacional për kancerin, i cili duhet të hartojë programin nacional për parandalimin e kancerit, kushtet, metodat, ushqimi, ilaçet dhe gjitha ato që hyn në këtë lami me bënje restriktorim dhe një pun të vlefshme që kanceri të parandalohet, të organizohen kurse, të organizohen seminare dhe të njoftohet popullata me gjitha kushtet për parandalimin e kancerit. Doktor Ismet Ebibi, shkencëtar mjekësie, mjek specialist i synit, oftalmokirurg, dhe gjithmonë në shërbimin tuaj, popullë i mi dashur i Kosovës dhe i mbarë shqiptarisë. Ju përshëndes dhe juroj shëndet dhe suksese. Ju faleminderit.